Në emër të Atit, Birit e Shpirtit, Shenjt. Amen. Mbretreshe qiellit gëzohu, aleluja. Si ai që meritove për të bartur, aleluja. Unë gjallë si pati thënë, aleluja. Lute për ne hyin, aleluja. Gëzohu e galdo Virgjër Mari, aleluja. Zoti unë gjallë me të vërtet, aleluja. Të lutemi. O Zot, që në përngjalljen e birit tënë Jezu Krishtit, u dënjove e të angushllash botën, bëj që në për nënën e ti, Virgjën Mari, të fitojmë gushlimet e jetës së amshuar, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Për shpirtrat e purgatorit, Ati ynë që je në qiell, u shetroft emrët, ardh mbretria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtore tanë. E mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marinë në e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Jepua, o Zot, pushimin e pasosur, dhe ish ndri drita e pambaruar, pushofshi në paqe. Amen. Engjëlli Zotit, që je rojtari im, pasi hyje për mëshirë të vet, më kalon në mbrojtjen tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Të dashur dëgjues, tani po vazhdojmë me orën e mesme. Sot është e hëna gjatë ditëshit të Pashkëve. O hyj më eja në ndim, o Zot shpejto të më ndimosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Eni o ju sklever që luteni, me mendje e goj madhëroni emrin e lumë të hyjit, me këngë lavde të denja. Sepse kjo është koha kur me vendim të padrejt, ja dorëzoj vdekjes së njerëzve gjykatësin e të gjithë shekujve. E shtyr nga dashuria, nga frika e drejtën nënshtruar, kundër të gjitha sulmeve që na shtije armiku i egër. Të vetmin Zot të adhurojmë, hyjna te birin e ti, së bashku me shpirtin e shenjt, një Zot të vetëm në trini. Amen. Antifona. Krishti i dorëzuar në vdekje për mëkatet tona, u ringjallë që të na bëjë të drejtë. Aleluja. Psalmi 8:2-10. O Zot, Zoti ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbar dheun, me madhëriet e kalon edhe qiellin. Prej gojës së ferishteve të foshnjave, lavdinë bëre gati kundër armiqve, që ti bësh të heshtin armiq e kryngritës. Kur e sodis qiellin, veprën e gishtave të tu, hënën e yjet që ti i vendose, çka është atëherë njeriu që ta kujtosh, biri i Adamit që të përkujdesesh për të? E pra, e bëre pak më të vogël se engjëjt, e kur urzove me lavdi e shkëlqim, i dhe pushtet mbi veprat e duarve të tua, gjithë shka vure në këmbët e ti. Delet e kafshët të gjitha, për më tepër edhe gërsirat e fushës, shpendet e ajrit dhe peshqit e detit, të gjitha që përshkojnë udhët e detit. O Zot, Zot ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbardheun. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 19:7. Qiejt e shpallin lavdinë e hyjit,
Kupa qiellore kumton veprat e duarve të ti. Dita ditës ia përsërit këtë gjë, e nata natës ia sjell këtë të vërtet. E pra, nuk është fjala as zhumhur të të foluri, po as zë që do të mund të dëgjohet. Megjithse në përtok, i shpërndahet Jehona, diçka si fjala rrin deri në skaj të botës. Djelit në to janë ngrehu tendën, del djeli si dhëndër nga dhoma martesore, thua vigani pash më pash i bie sheshit. Në njërin skaj të qelit lindje në ka, udha ti kapet në skajin tjetër, asgjës mund të fshiet rezeve djekse të ti. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë o fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 19, reshta 8 deri 13 dhe reshti 15. I përsosur është ligji i Zotit, shpirtin për të rinë, për të besuar është dëshmia Zotit, të miturve u jep dijen. Urdhërimet e Zotit janë të drejta, kënaqin zemrën, urdhri Zotit është i qartë, dritu jep syve. E panjoll është frika e Zotit, nuk ndërron në shekujt të shekujve. Gjyqjet e Zotit janë të vërteta, të gjitha njëjtë të drejta. Më të çmuash me se ari, se më i pastri ar, më të ëmblas se mjalti, se hoja që rjedh mjalt. Shërbëtori yt me kujdes i mëson, ti mbash ato është fitese madhe, por se kush i heton gabimet, më pastro Zot prej mëkateve të fshehta. Të pëlqefshin o Zot fjalët të gojës sime, edhe mendimi zemrës sime para teje. O Zot, ndimësim e shërbuesim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Krishti i dorëzuar në vdekje për mëkatet tona, u ringjall që të na bëjë të drejtë. Aleluja. Leximi i shkurtër Kolosianeve kapitulli 2 reshtat 9, 10a dhe 12. Dhe pasi në Krishtin banon trupërisht e tërë plotësia hynore, kështu edhe ju jeni të mbushur me anë të tij, të varrosur bashkë me të në pagzim, bashkë me të edhe u ngjallët në saje të fesë, me të cilën besuat në fuqinë e hyjit, që ngjalli nga të vdekurit. Kjo është dita që e bëri Zoti, aleluja. Të gëzohemi dhe të galdojmë. Aleluja. Të lutemi. O hy, ti gjithmonë rrit kishën tënde duke i dhuruar asaj me anë të pagëzimit fëmijë të rinj, bëj që besimtarët e tu të jenë gjithjetën besnik sakramentit që me fe të gjallë e morën, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqeje dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.